Përshëndetja, paqja dhe mëshira e Allahut qoftë mbi të gjithë ju. Falënderimet i takojnë vetëm Allahut të Madhëruar. Gëzim Kopani, dy dekada myfti i rrethit Pukë. Ishte viti 2005 ku Komuniteti Mysliman i Shqipërisë prezantoi Gëzim Kopanin myfti të rrethit Pukë. Gëzim Kopani lindi në vitin 1983 në fshatin Meqe të Pukës. Po në këtë fshat mori mësimet e para për të vijuar në shkollën tetëvjeçare në Pukë dhe më pas të mesmen në Medresenë e Tiranës. Pas studimeve në Stamboll, në vitin 2004 u rikthye në Shqipëri, ku ndoqi studime dhe trajnime të ndryshme, derisa u bë pjesë e stafit pedagogjik në lëndën e informatikës. Në gusht të vitit 2004, me vendosjen e nikahut në xhaminë e qytetit të Pukës, Gëzim Kopani u martua me Eriolën, ku u shtuan me tre fëmijë, Fatmen, Enginin dhe Elifin. Nuk kaluan shumë ditë dhe Gëzim Kopani emërohet Përshëndetja, paqja dhe mëshira e Allahut qoftë mbi të gjithë ju. Falënderimet i takojnë vetëm Allahut të Madhëruar. Gëzim Kopani, dy dekada myfti i rrethit Pukë. Ishte viti 2005 ku Komuniteti Mysliman i Shqipërisë prezantoi Gëzim Kopanin myfti të rrethit Pukë. Gëzim Kopani lindi në vitin 1983 në fshatin Meqe të Pukës. Po në këtë fshat mori mësimet e para për të vijuar në shkollën tetëvjeçare në Pukë dhe më pas të mesmen në Medresenë e Tiranës. Pas studimeve në Stamboll, në vitin 2004 u rikthye në Shqipëri, ku ndoqi studime dhe trajnime të ndryshme, derisa u bë pjesë e stafit pedagogjik në lëndën e informatikës. Në gusht të vitit 2004, me vendosjen e nikahut në xhaminë e qytetit të Pukës, Gëzim Kopani u martua me Eriolën, ku u shtuan me tre fëmijë, Fatmen, Enginin dhe Elifin. Nuk kaluan shumë ditë dhe Gëzim Kopani emërohet si fillim imam i xhamisë së qytetit Pukë, ndërsa në vitin 2005 Komuniteti Mysliman i Shqipërisë e zgjedh Gëzim Kopanin myfti të rrethit të Pukës. Sot kemi kënaqësinë të përkujtojmë një moment të veçantë, 20 vjetorin e emërimit të zotit Gëzim Kopani si myfti i Pukës. Gjatë këtyre viteve ai ka treguar përkushtim, urtësi dhe vlera të larta në shërbim të fesë dhe komunitetit. Prej dy dekadash ai ka qenë një figurë që ka mishëruar përkushtimin, urtësinë dhe seriozitetin në misionin e tij. Me një punë të pandërprerë dhe vizion të qartë, Myftiu Kopani ka arritur të forcojë jetën fetare në rrethin e Pukës, duke qenë pranë besimtarëve, duke edukuar brezat e rinj dhe duke ruajtur vlerat e trashëgimisë islame. Vetëm 6 vjeç unë jam këtu, por duke pas parasysh edhe bashkëpunimin që ka pas Gëzimi edhe me priftat përpara që ka qenë Don Giovanni Fioki, që kanë pas një harmoni mjaft të mirë, atë harmoni ne edhe e kemi vazhdu, pikërisht me vizitat tona të ndërsjellta për festat tona, edhe kjo normalisht se e ka ngjallë ma shumë besnikëri ndaj njani tjetrit, po ashtu edhe të mirë ndaj njani tjetrit. Fillimet ishin një njohje protokollare, zyrtare, por duke ecur pastaj kuptova se me myftiun Gëzim mund bashkëndash edhe ditë normale, ku bashkoheshim shumë shpesh për kafe dhe te myftiu Gëzim sinqerisht lexova një lider mjaft bekum, ku mundesh me bashkënda gjanat shpirtërore, mundesh me bashkënda gjanat intelektuale. Gëzim Kopani ka qenë i nevojshëm për Pukën, për arsye se ka shumë vullnet edhe është i papritushëm për t'u marrë me aktivitete edhe me, me punën për përhapjen e besimit islam, për ndërtimin e xhamive. Sigurisht unë i gëzohem faktit që Gëzim Kopani, myftiu i Pukës, është një nga personalitetet e besimit dhe të religjionit në Pukë. I gëzohem sepse si djalë i ri që filloi dhe erdhi në fillimet e tija, e gjithnjë ka qenë një njeri që na ka krijuar perceptimin e një personaliteti njeriu shumë dimensional. Gjatë kësaj periudhe kemi pasur rastin që të bashkëpunojmë me myftiun e nderuar dhe sinqerisht e them se tek myftiu Gëzim Efendi Kopani e kam parë një një angazhim të madh në dy drejtime. Në drejtimin e parë, ata kam pa këmbëngulës në lartësimin e idealeve të fesë, idealeve islame në rrethin e Pukës dhe në myftininë e Pukës. Dhe në drejtimin e dytë, myftiun e kam pa shumë i cili ka ka dhënë një kontribut jashtëzakonshëm edhe në aspektin humanitar në rrethin e Pukës. Kam nderin që t'i shpreh urimet më të përzemërta myftiut të nderuar Gëzim Kopanit për 20 vjetorin e punës së tij të palodhshme, e që me të vërtetë është kënaqësi ta kesh një koleg të tillë i cili i dha dinjitet dhe ngritje të madhe komunitetit pukjan në përgjithësi dhe komunitetit musliman në veçanti. Andaj e lusim Allahun e madhëruar që atë ta shpërblejë për punën dhe mundin e tij dhe për kontributin që i ka dhënë asaj treve shqiptare në çdo aspekt. Pra, Gëzim Kopani është një humanist i madh, bëmirës dhe aktivist i madh që i shërbeu këtij komunitetit për dy dekada. Myftiu Gëzim Kopani e gjeti myftininë me strukturë të ngritur në qytet dhe disa fshatra, por pa pasur mundësinë e zhvillimit të aktiviteteve. Myftiu e nisi mbarë punën, duke evidentuar problematikat e institucionit dhe më pas zhvilloi mbledhjen e parë të Këshillit të Myftinisë Pukë, ku shpalosi objektivat e tij. Rritjen e aktiviteteve fetare brenda dhe jashtë xhamisë, hapjen e kurseve për mësimin islam për fëmijët dhe rininë, certifikimin e xhamive dhe pronave vakuf të myftinisë, krijimin e bashkëpunimeve të ndryshme brenda dhe jashtë vendit me institucionet islame, ambasada, shoqata, fondacione dhe individë të ndryshëm. Ndihmën ndaj familjeve në nevojë, jetimë dhe rastet e fatkeqësive të ndryshme, forcimin e harmonisë fetare, si dhe shumë objektiva të tjera. Sot me kënaqësi shikojmë se këto objektiva të myftiut pothuajse janë realizuar me përkushtimin e tij të palodhur. Myftiu Gëzim Kopani arriti të certifikojë të gjitha xhamitë dhe tokat vakuf falë kësaj pune me bashkëpunimin edhe me komunitetin mysliman Shqipërisë. Myftiu Gëzim Kopani arriti të gjejë donatorë për rindërtimin e xhamisë së Kodërhanit, xhamisë së fshatit Qerret dhe Iballe. Aktivitetet fetare u shtuan jo vetëm në sajë të bashkëpunimeve të ndryshme, por edhe në sajë të angazhimit dhe të aftësive organizative të myftiut Gëzim Kopani. Në fillim këto aftësi i dinin vetëm anëtarët e Këshillit të Myftinisë Pukë, derisa filluan të zhvillohen aktivitete dinjitoze, siç ishin zhvillimi i aktiviteteve Sofra e Harmonisë Fetare 1 dhe 2, simpoziume dhe seminare të ndryshme për të arritur në vitin 2014, ku myftiu Gëzim Kopani mori përsipër të organizojë për herë të parë në qytetin e Fushë-Arrëzit një program fetar ku morën pjesë dhjetra besimtarë. Po këtë vit, ai së bashku me komunitetin mysliman të Shqipërisë dhe Medresenë e Tiranës organizoi në Pukë një program fetaro-kulturor kushtuar profetit Muhamed, paqja qoftë mbi të. Këto dy aktivitete u bënë shkas që myftiu Gëzim Kopani të marrë përsipër organizimin e disa aktiviteteve të mëdha. Kështu në vitin 2015 dhe 2016, në sajë të bashkëpunimit me përfaqësuesin e Fondacionit Hydaj në Turqi, Rafet Bilaç dhe të kryetarit shoqatës Istanbul Ridvan Seferaj dhe medresesë Haxhi Sheh Shamia Shkodër me drejtorin e saj Kujtim Dervishi dhe të Bledian Mehmetit, Fehmi Dushkut etj. U zhvilluan programi i madh fetaro-kulturor kushtuar profetit Muhamed me titull, Përjetësisht me ty. Skena e Pallatit të Kulturës Pukë nuk kishte pritur ndonjëherë program të tillë. Përveç medresistëve dhe personaliteteve fetare, në skenë u ngjitën dhe artistët e njohur si Mukades Çanga, Rezarta Smaja, Adnan Bala, Selma Bekteshi e shumë e shumë të tjerë. Me 11 nëntor 2017, Myftiu Gëzim Kopani arriti të sjellë në Pukë për herë të parë dy drejtues të lartë të fesë islame nga trevat shqiptare. Kryetarin e Komunitetit Mysliman të Shqipërisë, Haxhi Skënder Bruça, si dhe kryemyftiun e Republikës së Kosovës, Haxhi Naim Tërnava, me protokollet përkatëse, për të vijuar më vonë me vizitat e kreut aktual të Komunitetit Mysliman të Shqipërisë, Haxhi Bujar Spahiu, si dhe disa nënkryetarë të Komunitetit Mysliman, për të vijuar me vizitat e Myftiut të Shkodrës, Muhamed Sytari, të kryetarëve të Këshillit të Bashkësisë Islame Prizren, Lutfi Ballëk, Besim Berisha, Valon Brahimi, të Kryeimamit të Prizrenit, Orhan Bislimaj, të kryetarit të Bashkësisë Islame Gjakovë Valon Myrta, të imamit të Xhamisë së Madhe të Prishtinës Bahri Sejdiu, të kryetares së Komunitetit Shtetëror të Kulteve Loreta Aliko, Ipeshkvit Dioqezës së Sapës Simon Kulli, të ambasadorit të Kuvajtit në Shqipëri Fayez Mishari Al Jasim, të atasheut të ambasadës turke në Tiranë Shaban Ishlek, kryetari i shoqatës Istanbul Ridvan Seferaj, drejtori i Fondacionit Mirësia Korab Kaja, Ermal Çela përfaqësues i Fondacionit Mirënjohja, kryetari i shoqatës humanitare Jeta Bashkim Fejzo, Drejtori Islamic Relief të Kuvajtit, Mustafa Aoun, Drejtori i Përgjithshëm Islamic Relief në Shqipëri, Muhamed Selman, deputetë të ndryshëm të Republikës së Shqipërisë, kryetarë të bashkive Pukë dhe Fushë-Arrëz, drejtues të subjekteve të ndryshme politike të rrethit Pukë, drejtues të institucioneve në Pukë, artista dhe biznesmenë. Vëmendje të madhe Myftiu Gëzim Kopani i kushtoi hapjes së kurseve për mësimin e besimit islam, leximin e Kuranit, kurse për kompjuter, për mësimin e gjuhës angleze, rrobaqepësi e shumë profesione të tjera. Që në fillim të ardhjes në drejtimin e Myftinisë Pukë, Gëzim Kopani duke shikuar varfërinë e shumë familjeve në Pukë, Filloi punën për ardhjen në ndihmë të dhjetra familjeve në nevojë, jetimë, të sëmurë e shumë raste të tjera. Në 20 vite u shpërndanë 13.255 paga ushqimore për 660 familje në vit. U shpërnda 17.000 kg mish kurbani për 212 familje në vit. Gëzim Kopani na ka ardhë edhe deri te shpia e na ka nimu me mish e me shpyrt me çka ka pas. Pavarësisht me kushtet dobta, se jena rrethi ma i dobt në gjendjet ekonomike, Gëzim Kopani ka bo të pamundurën, për çdo gjo. Kur ka pas rast na ka nimu, na ka pru te, te shpia na ka pru. U shtruan mbi 100 iftare për rreth 10.000 persona, 950 dhurata të ndryshme për fëmijë, 240 pensione për jetimet, 160 pako me mjete shkollore, si dhe shumë ndihma të tjera sociale. Përveç këtyre aktiviteteve, Myftiu Gëzim Kopani është krijuesi i disa dokumentarëve si dhe ka marrë pjesë në disa emisione televizive. Kemi ftuar sonte në studion tonë të hapur këtu pra nga Konaku i Xhamisë Sinan Pashës, myftiun e rrethit Pukës, myftiun e nderuar Gëzim Efendi Kopanin. Myfti mirë se keni ardhur. Po ashtu, ai është hulumtues i historisë së rrethit të Pukës, duke publikuar dhjetra shkrime, si dhe promovues i madh i vlerave turistike dhe tradicionale të Pukës. Për punën e tij 20 vjeçare, përveç Këshillit të Myftinisë Pukë, të Komunitetit Mysliman të Shqipërisë, kolegë, por edhe intelektualë dhe besimtarë, kanë uruar myftiun Gëzim Kopani për kontributin e dhënë në rrethin e Pukës. Në këtë përvjetor të 20, Në emër të Komunitetit Mysliman të Shqipërisë, i uroj Myftiut Kopani suksese të mëtejshme në misionin e tij dhe lus Zotin e Lartësuar që ta shpërblejë për të gjithë përkushtimin dhe kontributin e dhënë ndër vite. I nderuar Myfti Gëzim Efendi Kopani me bashkëpunëtorë, më lejoni që t'ju përcjell selamet më të përzemërta nga qyteti i Prizrenit, nga qyteti i Lidhjes. Në emër të bashkëpunëtorëve tanë, në emër të hoxhallarëve, në emër të kolegëve, ne ju dërgojmë selamet më të përzemërta juve, familjes tuaj dhe gjithë qytetit të Pukës dhe pukjanëve me rastin e detyrës tuaj në krye të myftinisë së Pukës. Ne jemi jashtëzakonisht të kënaqur me bashkëpunimin që kemi pasur deri tani. Si besimtar them që Zoti e mbusht çdo moment të jetës tij me dashurinë e Zotit, me dritën e Zotit. Pukjanët dhe rrethi i Pukës janë me fat që në këtë periudhë e kanë pasur për myfti Gëzim Efendi Kopanin e unë e uroj e përgëzoj që ai të ketë edhe jetë të gjatë edhe shumë vite të tjera në shërbim të xhematit të Pukës. Kam kënaqësinë e veçantë të përshëndes, të përgëzoj dhe të uroj mikun tim të dashur, myftiun e Pukës, zotëri Gëzim Kopani, me rastin e 20 vjetorit të shërbimit të tij për të përçuar fjalën dhe dashurinë e Zotit tek familjet, tek besimtarët e devotshëm në Pukë, në rrethin e Pukës, në çdo familje pukjane, me përkushtimin e madh në ruajtjen e vlerave tona të shenjta tek besimi dhe tek atdheu, i uroj shumë e shumë vite të lumtura, të gëzuara dhe të begata me familjen personale biologjike, por dhe me familjen e besimtarëve muslimanë në rrethin e Pukës, të cilët i dua me dashurinë e shpirtit si vëllezër dhe motra, duke trashëguar edhe nga baballarët tanë gjithmonë dashurinë, respektin e ndërsjelltë dhe kemi një Zot që na bashkon, por kemi zemrat tona të dashura, bujare dhe vëllazërore që lidhen përjetësisht tek gjaku, tek gjuha, tek kultura jonë e dashur. Andaj edhe Fishta i madh thoshte, ne vërtet kem Bajram e Pashkë, por Shqipërinë, Shqipërinë etnike, e kemi bashkë. Prandaj edhe një herë miku im i dashur, të përgëzoj nga zemra, të uroj shumë vite të lumtura, të begata, që të përcjellësh me dashurinë e shpirtit fjalën e Zotit në shërbim të paqes, të dashurisë, të besimit dhe të atdheut tonë të dashur. E mbyllim këtë reportazh të shkurtër. por me vlera shumë të mëdha, duke pasqyruar në pak minuta atë punë 20 vjeçare që myftiu i Pukës Gëzim Kopani ka bërë me përkushtim në shërbim të Islamit dhe komunitetit pukjan, duke përcjellur tek njerëzit mesazhet e paqes, të harmonisë, se me punë dhe besim te Zoti gjithçka arrihet dhe bëhet realitet. Urime myfti dhe punë të mbarë në vazhdim për të mirën e komunitetit pukjan në drejtimin e myftinisë Pukë.